Shok të ngusht prej vitesh, Joni ironizon keq Luizin, nuk i duket VIP. Që pas daljes nga Big Brother VIP, Luizin nuk flet më me miqtet Jonin dhe Mario. Këngëtarja së kohë u shpreh se me Jonin dhe Marion kishte 2 vite që nuk kishte fare kontakt, ndaj tha se ato kishin përfituar nga fama e tij ashtu si shumë të tjerë. Kjo deklaratë e Luizit nuk u prit mirë nga dyshja të cilët edhe pse nuk kanë dashur të bëhen pjesë e intervistave televizive, nuk i kanë kursyer thumbat në rrjetet sociale. Së fundmi Joni postoi një foto nga stadiumi ku mbajt koncerti Elvana Gjatës, ku pjesëmarrës ka qenë Luizi. Elvanës i them VIP-un, e jo vetes, ka shkruar Joni teksa përdori dhe emojin e një fytyre që shkel syrin.